Neprilin jetë dita e gënjeshtrave. Edhe në vendin tonë, në këtë datë, nuk mungojnë rrengjet dhe gënjeshtrat e bardha son njëri tjetrit, veçanërisht tetorinë. Po për qytetarët kjo ditë lidhet në mënyrë të pashmangshme me qeveritarët dhe politikanët, të cilët janë të pakursyer kur bëhet fjalë për gënjeshtrat. Dita e gënjeshtrave, tetor na gënjej kush do gënjej tetor. Ka të qeveritarët, partiakët më mirë. Se sot e ka një nesër me tjetrin, i këmbej me radhë. Tetor mashtruesët. Të gjithë, jo të tërë një thjesht nuk do t'i fusim, se ka edhe ca të mirë, të moderuar ka. A të mendim ka, gënjeshtar janë të gjithë? Dita rrenove, po në rrenë, po në mashtrojnë, vallaj, të thonë drejtën. Po në rrenë gjithë, si për deja, si për seja, si leseja, si do mos leseja më shumë, po në rrenë më tepër. Dita gënjeshtrave? Po, për të gënjyna gënjejnë, kush? Edi Rama. Dita gënjeshtrave, mos flasë më shumë. Ndajnë në këtë datë, sipas qytetarëve, të vetmit që duhet të festojnë janë ata, që gënjeshtrat nuk i ndajnë asnjë ditë.